duk reflektimi, vetëm pak, Berisha, si të duk reflektimi Freedom House, mje elementet që ta hapim këtë tem, se kjo është çështje kryesore ditës. Po, në... Ha, mos miri ju ka dhënë ka përgjigje Freedom House. Po, se? Po, sigurisht, Kosovën, ku e kanë prun Kosovën, deri në farë dërezje e kanë sjellë Kosovën, po të regojnë raportën ndërkombëtare, si që është kjoj Freedom House, do më thonë, ata dalin, shkojnë te aty, sa edhe, tash edhe me emra, potencojnë njerës që janë të lidhën me krimin e korupcionin, do më thonë, nivele shumë të lartë. Me krimin dhe korupcionin janë përmendur dy emra, Zoti Thashe dhe Zoti Haradine. Po, a me ndoni që ata janë të lidhën me krimin dhe korupcionin? Po, une, Freedom House e ka thonë, ne i kemi thonë tonë kohën se shteti është i kapur, edhe kur kemi qenë në pozit, edhe atër nuk nga besëshi, po fatëbarsisht qytetarët nga besun, edhe nga sëllën në qeveri me vendim kështu plebishitar, sepse shumë kush nuk nga besën të ne, po tash të dalin... Ja shpërkot të kjoj segmentit që përmendu. Figurat më dha politike në Kosovë,